Për pak minuta i ndërprerën të gjitha shërbimet. Dhjetra punonjës shëndetësor të qendrës klinike dhe universitare të Kosovës para ditën e sëmërkurës dolën për të protestuar. Për mes këti veprimi, ata kritikuan gjendjen në këtë sistem, duke kërkuar përmisim të kushteve të punës, pasi si pas tyre, stafi shëndetësor janë në krizë eksistenciale. Ata kërkuan rritje të pagave për 50%, miratimin e ligjit të pagave nga janari i vitit ardhshëm dhe kërkesat të tjera. Kërkesat tona janë rritje pagash për 50% për gjithë punëtorët shëndetësor dhe stafin mbështetës dhe në implementimin e ligjit për paga. Rritja investimeve në shëndetësi dhe rritja cilësisë së shërbimit. Por kundër kësaj proteste, ka dalë Federata e Sindikatave të Shëndetësisë së Kosovës. Ne kemi tani projektligjin e pagave në platformën e dëgjimit publik, ku edhe kemi depunuar kërkesat, komentet dhe rekomandimet tona përmes Federatës së Sindikatave të Shëndetësisë së Kosovës, pjesë të cilave komente ishte edhe organizatori i protestës së sotme. Andaj nuk e kuptoj se ku është poenta të japësh komente dhe rekomandime derisa ke në plan të protestosh. Konsideroj që në këtë fazë shoqatat sindikale dhe krerët të tyre do të duhet të menjanojnë diferencat për hir të së mirës kolektive, derisa ti sensibilizojnë dhe angazhojnë antarësi rreth diskutimit publik për ligjin e pagave në vend që t'i vendosin në rrugë. Përveç protestave, shoqata sindikale QKUK-s ka paralajmëruar edhe greva, në rast se kërkesat e tyre nuk merren parasysh nga ekzekutivi i vendit.